Ortepu që se jemi në verë, që freskohemi pak me borë, është si ai Ortepu që ka marrë për poshtë, ti se ndalon dot. Tillë është edhe rasti Infantinos. E pret të shpejt dorëheqjen e tij? Po, brenda gushtit. Brenda gushtit. Dakor, nëse jep dorëheqjen Infantino edhe i nështrohemi një procesi për zgjedhje, a do të ndikojë në Kupën 2030 apo jo? Jo, fare. S'ka pse. Po për çfarë do ndikojë? Nuk e di, në çështjet e organizimit, ndoshta në mënyrën e strukturës, për shembull, kësaj radhe kemi pasur goxha risi, me ndarjen e skuadrave e tjera si këto, me vështirjet e skuadrave tjera. Jo, unë mendoj që dëgjoj, përfshirja e skuadrave, masiviteti, për shembull, që u bën 48, nuk ishte ndonjë gjë të keqe për mua. Po pra, ama është pjesë e reklamimit, edhe kjo. Dëgjoj, dëgjoj. Se te kjo pikë jemi dakord në duket gjithë. Pjesa e reklamimit sepse u la me njanë Europa. Ndërkohë që Europa ka 55 vende antare dhe ka vetëm 13 vende në Kupën e Botës, ndërkohë ke kontinente si Oqeania, si Zelanda e Re, që janë shumë të vogla dhe kanë, duhet ruajtur një proporcionalitet. Pra, nëse ti do ta zgjerosh, jepi pak më shumë, si thua, kur ndan atë tortën e pjesëmarrjes Kupat e Europës, pjesën kryesore jepja të Kupës Botës, pjesën kryesore jepja Europës. Sepse ne ne kemi thënë këtu që s'ka lezet kampionati botror pa Italinë, apo jo? Ose pa këtë, pa atë. Kështu që t'jepet një mundësi, për shembull, nga 13 shkojnë 20, për shembull, për Europën. Aty do përfitojmë dhe ne. Kështu që qartë. Son gjithmonë dhe kur jam pro masivitetit, gjithmonë e kam mendjen ke Shqipëria. Jo, të lumt goja në kuadër të ekspansionit, pse jo, Kosova edhe Shqipëria të jenë pjesë e Kupës. Po, një tjetër pyetje që ka të bëjë me sponsorët, Ervin. Tani ne e dim se si funksionon kjo punë, sponsor shpeshherë krijojnë edhe lidhje personale. Kështu ndodh edhe me qeverinë e futbollit. Ikja e Infantinos do ta penalizojë botrorin për sa i përket sponsorave? Po jo, pse do ta penalizoj? Jo. Do ikin ca me hatërmbetje, u largua njeriu i ndoshta. Do ikin ca, do vinë ca tjerë. Dëgjoj, ti e di që ky kishte aty ke arka vet, ke FIFA, jo ke arka vet, arka e FIFA-s, kishte 5 miliard dollar që i mbante aty, nuk i shfrytëzonte, t'ia jepte shoqatat, na jepte ne për shkak bifjata. Ti shpërndante, ku dhe ne dhe Shqipëria do përfitonte goxha. Pra, ka shumë shkelje ky mandati, kupton? Pastaj, këta që kanë këshilluar, ky kërkon mandatin e 4. Apo jo? Po. Unë besoj, gjithmonë, për çdo zgjedhje duhet marrë për bazë Amerika. A e ka Amerika 2 mandate? 2 mandate. Për president e ke fjalën. Po pra, për çdo organ drejtues në 2 mandate. Si dihet mund ta ndryshojë Trumpi. Mund ta ndryshojë Trumpi, mund t'i bëjë edhe 3 dhe 4. Po mirë. Po pikërisht pa dhe këtë donte të bënte. Topi është i imi, penalltin do ta gjoj unë. Vin, përveç dorëheqjes që ti thua është shumë pranë në horizont, a ka nevojë FIFA për një reformim të thellë, le të themi, në brendësitë të saj, ndoshta edhe me kriteret dhe ligje që ka vendosur Infantino? Po më patjetër, ka nevojë që ta kthej futbollin më të prekshëm, më të aksesueshëm, e kupton? Me çmime shumë më të mira, mund bëhen shumë gjëra të mira, e kupton? Jo të mendohet vetëm si të shtojmë kapitalet tona, si të bëhemi më të pasur, si të bëhemi. Jo. Domethënë, unë kam patur fatin që kam parë evolucionin edhe para viteve 90, e kupton? Domethënë, para, dakor, ka shumë nevojë për para, se sot pa para s'ka sport, po jo të thash, fitoj 15 miliard dollar këtë botror, dha 1 miliard, ka mbajtur 14 miliard. Për çfarë ma bën këtë ndërmarrje? Për çfarë? Sa do ta çosh të miliardin? Dhe ku do ta fusësh, ku do ta shërbesh? Pastaj ajo shantazhi. Dgjoj, pranoni ju këtë se nëse pranoni ju tani do ju jap direkt 20 miliard dollar. Po se pranuat do keni çfarë kjo? Kjo është tipike mafioze.